Hey. Wow! Fuck je banda. Sa banda? Sa. A kanë bën fort. E ndaula kët punën për ti. Po ne. Ti po perfekt. Sa banda? Sa. Si kalon? Mirë ti. Sin pas tash do urgjent me lan kët tash me ardh për sound. Ma punë ato. Me shije me kët. Oh, lost kam. Kam ne ardhëna me të bën vendër kështu adekuat. Po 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 kat shka kanë kë. Na të ndrojmë. Po marrësh kët. Çka çej? Qa bënë e tim? Minje. Si po kalen? Super. Rahat? Super. Ti? Valoj që. Aje lov. Aje rrë dhe shpak të ashtë të shumë i gjejnë. Se. Qatë mesajin që të ashtë sot, unë e kesh? Po e pa osh. Po e imnin se shkryte, se di u bënë. Njënën du, njënën një. Po dyja, po të veç onë në shpëtiri kja? Po. Me zaro ti bajnë. Qa bënë e ti? Si po kalen? Aș vrea să pe 4 minute că am avut discuții pe fața la. Po valla, po să practic o să joc. A fost ca la vlog. Ia par zei la mea formă la campasul să ne mai mai mai. Ev așa. Nu mai am avut. Just cât mon, just cât sam. Nu că n-am venit să vă fac. Ia de. Fața la, mai că n-au știut. Ti? Një të përë. Ata në kam bërë përve i kimo. Djeti. A i që bërë, sa jo ti që bërë përve i të përë, që pas të këllë zënë pak. A i të bërë, ta shumë shkoj. A po si? Ta shumë shkoj. A mos të lejtë, mu kanë rritë. Shumë. Së ti që i hejke për në zezën, ka mujtë me ta pruni krem për me ta shëru likurën. Së dhe është mi hejke. Se mirë të shkoj shumë. Zoni më më kryuj. Po mirë të ta kësha pruni kremën e për me ti zbut. Zbut s'ki pas nevoj, se ti pin dhe kolor kishku në kolor, dhe normal që... Sa jo. Që të gjeg. Me janë shë minimumi. Ratë nësh? Mija. A po shuna i hejke? Po, që të dyhët për fullëmi. Aaaa. Ska marë të evoti, a dhe përse s'ka njëri që sa të kështë të s'ka kështë gjëmë, a dhe... Dejri në saba... A më mirë, vaka... Edhe është prit me dhe një aksion për gjejlës. A më mirë, vaka më ditë rolin. Na, po të utëm se po të ndodhë shka me... A? Po të utëm po thëmë se... Jo, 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 më i dalë, unë jam të... E kuptove me sotë në të rashtjo, ta mi ta si dhe shok më si van kërkuj, po shok në të bëhon të gjithë me ti. Po, po. Edhe lufta e nësë ta që ka njësë, finalja e zoshme. E vaj e fa një fjallë të mirë, ta lip një për një publikës. Po. Në publikën du shqesh ma aktiv se je, po, ma aktiv tjesh. Normal. Gjdo mesaj, gjdo sens se shpenzohen njerëzit, shpenzohen financiarisht, po shpenzohen me jukshirë ka një orë, dhe orë, se kina qef me jukshirë, dhe kjo është arsia se pse me të këshirën e ti. E ku që banjsh vetës, pyqim pse vedal ti me nejtë dhe orë një YouTube e të të këshirë ti, se unë e prasë shopit e je. Edhe ti, sa ma shumë të mi për shohë, unë e ma shumë jam me ty, edhe final janë që këtë ti kesh njerëzit me vetë. Po të kazojsh, non stop këshirëmi shka ka dalë, Nuk favoritat e gjdo video shka dalë me të shikun ti, se qka për banë? Ta është përshemull që edhe dorsmën, edhe valzimin, edhe ketë, edhe njerëzit. A i më pasonë, a i vetë qejti, po s'kam kjerë. A i berberiot. Problemi se shumë ka pas punë edhe... Po dhe... Që a thanë kur mi... A i gjithë se kur jam kam i e i këtunë. Jam në ka thanë kushti ka banë, shakë e. Kushti ka banë, që është tunë. Pse? Pse? A i me jera është në punëtorët. Dijes po kanë punu, po kanë morë zanatë. Apo si? A kujtojtë kërë më ki pas lisa e këtë nëzitë? Shishë se ma i me më përda. Të s'po folë për zvisër, hështë s'pi u kalëzën që a ki bonë, që a ki marunë. Të s'pi kalëzën në mesejlën që i ka injekt. Jo, dhe si të realohen. Po, anë një mare, pa ja është realitet jetës ta unë. Po. Ashtë realitet që unë të kam shtu jetën, apo jo? Ti di që kur se kam përmendit, du është vetë me përmendit, unë se kam nevoj me përmendit kujna.
Ajo të kam ajti, sot i e gjall. Zotit ka rujt, kam rujt tonet, kam rëzikun. Maksimum. Ide këti ka në... Të pas me kalzun, me spjegun. Ta është ma të të presh pleut. A? Na presh pleut e gje kalzoj. Ashtë histori e vëndshme, ashtë histori që si një kalzun kërkuj, po më nashtan është momente dhe të pak shtash me kuptun edhe publiku se pse Gjela kesh, po shka ka Gjela mrejna që po kesh, se dikush ka kesh shumë edhe që i qënë njerëzit me kesh, e dimi që nuk kanë shtë... Nuk kanë shajë qaj personë, e dim që më shajnë dishka dhëmshme, e ja ti ki gjera dhëmshme me spjegunja, ja kush që do në mrejna. Unë gjdo sekundë jam të pritën, ta shumë i Gjelën e vërtet, ta shumë i Gjelën që ka hejkën, Gjelën që ka... Më së mënën se Gjela, valla, Gjela kanë atë u kesh, kete pas kanë të rezi. Jo, Gjela se ka këtë të rezi, du ta dimi pse Gjela që shtu nda. Ti di që në dinë sot... A shkove, prama, gje? Shkova po ta do pun... Në më konë shumë larë, këtë udhës. Gjevati po këshirë, po. O, këtë marë këtë. Gjevati u knaqë, u knaqë, u knaqë, u knaqë, u knaqë. U knaqë këtë, o. A me në këtë se ka prit këtë anë kësëm? Jo, e këtë a prit pite e pak që... Filimin e ke posë pak... Shëta? Informacione për jashtë. Informacione për jashtë. Informacione për jashtë më sjekme. Edhe që shtuna. A më pëtë rrijet që ti, po këna unë qështë, a? Jo, marë kur dhe kërë e fitohë vasë fitë dhe me dami pi kapë, më gjështë e përqa me ime, ne ina? Së rrike jashtë. Jo, marë qëma. A përqa që njëri si ta mbejnë të otë, masë anejna e ka... Jo, më po një i pauri që unë api gjumë në të ba. Bukën këtë ti? Po, që e pasë ullë kam ba. A po hamen e... A e ra Ta shumë i produksionë, nuk ma japë një dorë, ka ju... Rje edhe ndalë, së më këtë e pak. A? A, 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 a. E sa unë të pojnë dhëndër, a? Jo, dhëndër kanë hinë. A ki hinë dhëndër? A, me hinë, nështë në fatë të bujë. E pa që të në to asita, mo bashkë këto? Kada, kada. Sa në këto? Ku është? Ka pas dhe punë. Kur vend, sot? Dhe, sot. Qësë, a më këni i gullë kam thamë me flok. Me flok, e vedat të flok. Jo se kam një. Edhe, ashtë me flakë vaj e flokë. Unë e veq i mora shpet e shpet se vëtë ishën edhe materiale atë në dhe një majtë dimajnë, në si bajran është. Po. Edhe thashtë ka darë, i kam premtun, ta kam premtun gjim skill e shvije. Pa shpet zvicrë, se ke smoking. Ja. Svijes, po, vallaj. Gautat original të i prunë,